Ligi për përdorimin e gjuve tashme i miratuar në kuvent para shë avancimin e përdorimit të gjuve të bashkësive etnike që përbëjnë bi 20% të numrit të përgjithshëm të populatës në Macedoni. Përdorimi i saj si që thuhet në neni 1.2, regulohet në pajtu e shmëri me ligjin. Ligji i miratuar parashëqë në institucionet të nivelit qëndror si në kuvent, qeveri, organet e pushtetit gjytsor dhe institucionet tjera, si në të folur, ashtu edhe në të shkruar, të përdoret edhe gjua që e flasin 20% të qytetarve të Republikës së Macedonis. Si pas ligjit në mledhjet e qeveris, gju zyrtare për skaj macedonishtes do tjetë edhe gjuha të cilën e flasin së paku 20% të qytetarve të Macedonis. Edhe këtu parashiet që në raste me seansat u theqin do një antari saj që flet gjutë ndryshme nga Macedonis këtë të mund të bëjnë gjuhën që e flasin së paku 20% e qytetarve të, të Macedonisë. Të gjitha vendimet e mledhjes të qeverisë, stenograme dhe akte tjera do të publikohen në dy gjuhë. Përdurimi i Shqipës gjenë avancime dhe në institucionet gjythsore, procedurat hetimore, parahetimore, ekzekutive, administrative, aktet noteriale, librin amës, certifikata e lindjes, si dhe në procedurat tjera. Sa i përket dokumenteve të udhëtimit si pasaportet dhe letër njoftimet me ndryshimet thuet se me kërkes të tyre, jepen në gjuhën të cilën e flasin së paku 20% e qytetarve të Macedonis, si dhe në gjuhën Macedonase, por me kërkes. Në dy gjuhë publikohen edhe në bishkrimet e institucioneve në nivel qëndror dhe në komunat ku së paku 20% e qytetarve të Macedonis flasin gjuhë të ndryshme nga Macedonishtja. Në dy gjuhë do të lëshohen edhe pullat postale.